Mendoj që me gjitha gjuha sot ishte pak më e butë, se sa dje. Nëse i krahasojmë edhe unë shpresoj që ende ka hapësirë që vërtet gjinden solucionet e cilat do t'i eviton në zgjedhjet, sepse nuk shoh ndonjë nevojë për këto zgjedhje nuk janë zgjidhje dhe mendoj që partia do duhet me bëj gjithçka që me i. A ishte ftues pozicioni i zotit Kurti në raport me subjekte tjera, dilni me kandidaturë dhe me një farë forme, a e përdori këtë moment për të kërcënuar partitë politike që nëse shkojmë kësaj radhe në zgjedhje, shkojmë në zgjedhje të një pas njëshme ose futemi në ciklin e zgjedhjeve të re. Kjo më varet për perspektive. Për shembull nga ju, perspektiva juaj, se nga imja është tjetër ndoshta. Si dihet. Je sigurisht që në njërin anë ai ju ofroi e janë dilni me një emën mbledhuni, po në anë tjetër ju tregoj që megjithatë pak a shumë dihet kush është determinuesi dhe e qartë që nëse vazhdohet me cikle zgjedhore, vështirë se që ndonjëri blok do të arrijë që t'i ketë 80 deputet, të cilët janë të domosdoshëm për zgjedhjen e presidentit dhe mosgjedhja e presidentit do të na çonte në ciklet të vazhdueshme zgjedhore dhe në një farë mënyrë ai e paraqitet në skenar jo shumë të mirë, i cili edhe unë frigohem që po i kanosët Kosovës, sepse nëse ka një dozë kaq të lartë të mosbesimit mes partive politike, nëse shoh që ka dhe një ndarje të madhe jo vetëm ndërmjet dy blloqe, po nëse shohim edhe bllokun opozitar është totalisht i pa dakorduar, kam frikën që është rrezik që vërtet futemi në ciklet të tilla zgjedhore me të cilat në farë mënyrë do t'ja kalonim edhe Bullgarisë.